Pra, kryeministri veç po vazhdon ti vizitoj katet, ai do të qëndroj me sa kemi marrë veç diku në katën e katërt dhe ku më pas do të vijoj dhe de te shoh dhe krejt komplet fabrikën, është në katën vijues, nuk e dim se cilë është, e nuk po arrim që ta shohim, po megjithatë, po vizitoj po viziton çdo sektor të fabrikës ku ku bëhet përpunimi i grurit. Madje këtu mund të cekim se pastrimi dhe ndarja e miellit mund të shkojë deri në 30 herë. Pak më herët kemi marrë vesh edhe informacione se 60.000 ton ka kapacitetet të depozitimit, natyrisht kapacitetet për prodhim janë të larta, ekziston edhe një laborator i certifikuar që në fund mielli të dalë me cilësinë më të lartë, gjë e cila edhe e ka dëshmuar duke bërë dhe eksportin nëpër vende ndryshme, duke arritur deri në kontinentin afrikan, gjithashtu duke furnizuar dhe fabrika ose kompani të rëndësishme të fast food, të ushqimit në këtë rast, po edhe të fast food të ndryshme në Kosovë dhe në rajon, po edhe më gjerë. Është kjo një tjetër kat ku po u tregohet vazhdimisht puna e teknologjisë, e cilë është shumë avancuar, bashkë dhe me njerëzit, kapacitetin njerëzori, cilë është shumë i përkushtuar deri në realizimin final të produktit i cili, jo vetëm ne si shoqëri që e konsumojmë, por që ka arritur që të eksportohet dhe jashtë vendit. Ndërkohë këtu edhe mund të cekim se Rama do të takoj dhe fermerët dhe buqe dhe të nga të gjithë Kosovët e cilët e sjelin e mjellin në Msilos. Mitrovica, Obiliqi, Skenderahi, Drenasi, Suareka, Klina, Istogu, Peja, Ferizaj, Gjilani, Lipjani, të gjitha këto janë disa prej pikave grumbulluese të mjellit në për këto komuna dhe me qëse janë larkë fabrikës e bëjnë për mes këture pikave grumbulluese në mënyrë që të gjendet sa më afër edhe buqve që ata që e prodhojnë dhe më pas të arrit tek fabrika e cila matej na e qet produktin të cilin e konsumojnë më shumë, e vetëm ne po edhe bota. Pra takimet, vizita po vazhdon në përkate të ndryshme, tani më vesh duke se kanë dalë nga aty dhe presim dhe një konferencë se apo një deklarim se çfarë mund thotë, është i shoshruar nga kreu i korporatës Shkëlqim Devolli.